Ditën e hënë, rreth 80 tregtarë ambulantë të rrobave të përdorura kanë protestuar para bashkisë së qytetit të Durrësit për arsye se nuk janë lejuar që të tregtojnë si zakonisht. Ata kërkojnë që të shikohet mundësia e lejimit të punës tyre në trotuare, pasi vijnë kryesisht nga shtresa vulnerabël dhe nuk kanë asnjë burim tjetër jetese. Nga ana tjetër, atyre është kërkuar nga policia që të shkojnë në bashki për të zgjidhur problemin, ndërsa kur janë paraqitur para bashkisë, nuk kanë dhënë rrugë zgjidhje për shqetësimin e tyre kryesor, që ka të bëjë me nxjerrjen e bukës së gojës. Do të hajmë bukë, punë si jemi, gjë si jemi, a kanë dalë me të qesim, të hajmë bukë. Na të buan, dhe në aira të prende në orën 3, të enë nuk të dalë në asnjëri. Se për qa nuk e dim. Po, ditë për ditë pagojmë, me biletë. Asnjë. S'dim asnjë. Se për licenca, për asnjë. Vetëm na erë në orën 3:30, na lajmëruan të enën asnjëri. Erë në mëngjes, hoqën në arkat na jodhën në mbrojë. Asnjë tjetër. Tani vim këtu, na thonë që jashtë bashkia në kryetari. Marrin telefon, nuk është atje, janë dy policat e bashkisë, dy pas të rendit. S'ka asnjëri tjetër. Ma dha në orën 2 me hanëm të dini. Erë në në fundë është i gasë, pun geni, smur jeni, se ku do amë, se ku do pinë, në apin drejtim, gjemi vend, ta bagu 1.000 lekë, 2.000 lekë, se ka që në foshë. Nuk e di që do bërë, nuk e shkon atje, atje shka njëri në thanë, atje dhe policia rendit, policia bërshkarë, në të gjithë, të kërë. Êshtë problemi që ne vim anë komi këtu, atë thonë shkon një atje, tani zyra djën këtu, ne këtu, ajme makinë më komë, kush dhëtë vinë, ne atje apaj këtu. Pastaj nuk na thon se çfarë kërkohet, nuk na thon se çfarë duhet bëhet. Ne jemi popull, kemi dhënë vota, kemi votu që na drejtojnë, na orientojnë. Jam tregtar këtë tregu i këtij fabrika bukës. Para mandatit, e njëjta rren. Mandati i dytë, po e njëjta rren. Para mandatit e tretë, po këtë rren do haj popull i burr. Po vdesim për bukur, kemi kalamë me majt. Po me shit, nuk po dalim për me vjell. As drog nuk po përshesim, as armë nuk përshesim, siç pa bëjtë qeveritarët tonë. Para një muaj ka filluar cikli protestave të tregtarëve ambulant në Durrës e Kavaj dhe çdo grupim ambulantësh ka nxjerrë në pa problematikat e tyre që kanë në raport me vendet e ushtrimit të aktivitetit.